Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kallëzuar në SPAK 73 deputetë të majorancës, përfshi edhe kryeministrin Rama. Opozita i akuzon përfaqësuesit socialistë se kanë konsumuar në bashkëpunim dy vepra penale, ato të pengimit e ekzekutimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese, si dhe mos ekzekutim pashkaqe të përligjurat të vendimit të kësaj gjykate, lidhur me mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Sipas deputetëve demokrat, ky veprim përbën jo vetëm minim të demokracisë dhe rënim të besimit të qytetarëve tek gjykata kushtetuese dhe sistemi i drejtësisë. Njerazi është edhe veprimi kundraligjshëm që dënohet nga Kodi Penal. Në këtë kuptim, deputetët e kallëzuar nga ana jon përmes vendimeve të shumicës në Kuvendin e Shqipërisë kanë kryer veprime aktive me qëllim që të mos ekzekutohet apo pengohet ekzekutimi i dy vendimeve të gjykatës kushtetuese. Ky mos ekzekutim është bërë pa shkaqe të përligjura, edhe pse ato shprehimisht kanë qenë ngarkuara nga gjykata kushtetuese me ekzekutimin e këtyre vendimeve gjyqësore me qëllim favorizimin e kolegës së tyre Olta Gjaçka, që ka interes personal për mos ekzekutimin e këtij vendimi. E teksa grupi parlamentari Partisë Demokratike ka kërkuar nga SPAK-u që të regjistrojë procedim penal ndaj 73 deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Shumica i është drejtuar për opinion Komisionit të Venecias lidhur me mandatin e deputetes Olta Gjaçka, që pritet ta shqyrtojë atë në mbledhjen e datës 6 dhe 7 dhjetor.